Mirëmëngjes, duke. Mirëmëngjes. Dukim fal, sepse po më duket që është pak nuk është dash fjalë e dur. Jemi mësu kështu me gjenerata më treja me me që i kemi doktor. Bilonë kam shafi që asë në thime doktor, direkt e më, armen për e së është problem. Si e në sot? Ska komplekse në andre, mirë, shumë mirë. Që po e të puna mirë? Mirë. Bukur shumë. Sot kujtojmë një ditë shumë të rëndësishme për historinë tonë, për popullin tonë, është rënja e Agim Ramadanit dhe ju po ashtu keni qenë edhe pjesë e ushtrisë shqirimtare të Kosovës, duke dhënë kontributin tuaj si mjek i UÇK-s. Keni qenë në Koshare, apo jo? Po, po, unë kam qenë Koshare me doktora tjerë. Një, kam krenar që më spalë që kam qenë, që më ka dhe rasti me dhënë kontribut në atë kohë. Nuk kam qenë veçone, kanë qenë disa doktora, edhe ka qenë një organizim shumë i mirë. Duke njësë prej frontit, kena pasë në front doktora, e derit e të shërbimi terciar në spitalin e Bajramsurit. Këta janë, dhe më thonë, kjo është një vi që ka funksionua për mrekulli. Para me ndonë atë ku kena bua edhe vaksinimin e ushtarve. Në atë kohë i Shqipe dhe në gjdo ushtarit ka marrë një kurs si mundet me nxera, si mundet me tërhjek ushtarin e plagosur. Mandej është marrë, duma në front, zakonisht ka qenë doktor Fazlia e doktor Miftari, të cilit i kanë tërhjek dhe i kanë pru në Padesh, ku i kanë pritë tri doktoresha. Më përmenë që i kena pasë doktoreshe, veç doktora, me zemër Leoni, doktoreshen time, Ilirianë në Ryven. Ato më ndihë, ka vëndimin e parë, prej aty më së ndihë është kanë ardhë në, ose në Badesh, ose në Babin, ku i këmë pritone me doktor Mustafën, dhe më ndihë kanë shku në Bajramsurë, për Bajramsurë kanë shku në Tiranë, për Tiranës, do shta kanë shku dikush edhe jashtë Shqipërisë kërshu. Dhe më thonë, ka qenë një organizim... Parësisht pej, ndërshëta dhe pej plakëve që... Po, marësisht pej plakëve. I ka pas edhe ushtuari. Organizimi shumë i mirë. Shumë. Pra kështë është dashtë të bërë një trajnim? Po, po, jëmë bërë ushtrime, shumë ma herët, para se me ardhë. Këtë këto ushtrime dhe këto i ka organizu zakonisht doktor Afrimi. Afrimi ka qenë e koordinatori unë i herifave, se që është të kira posë emri në kodin. Herifat kanë qenë, i herifave kanë qenë komandant Afrimi, Afrim i cili në koordinim me doktor Syl Brucin edhe Hajin ka bërë organizimin e doktorave dhe prurin e doktorave, në më thonë, në Koshare. Ka posë doktor që kanë ardhë vullnetarisht? Sikur se besoj edhe shumica të juve, a ka pas... Po, gjithë kanë qenë vullnetarisht, me gjithë se që vedim, ka pas thirje për Ministrisë së Mbrojtjes në atë ko, që të regutohen që gjithë, juve që doktorat, ajo ka qenë thirje publike, të qëllën unë e kom përqafu, e kom përkra, dhe kom ardhë, dhe më thonë, unë kom ratu në erë familje në Suedi, më ndej, kom leon familje në atje, dhe më këty në luft. Sot praju, keni qenë një kohë jashtë vendit në atë pritë kohëre, familje dhe këtë që më kam qenë, se a kam sëgaru familjen, dhe mëse i më këthy në Koshare, dhe më thëmë këthy në Tiranë, në Tiranë jam regrutu për Ministrisë Mbrojtjes në atë kohë, unë kam qenë dhe doktor më bikin për me në tash, po më bikin për me në shumë doktora këra qenë. Ka qenë edhe... Në atë ko që e në rëgutu në qatë ku bashkë edhe në ardhë. Hysenin dhe Melezaj, doktor Hysen dhe Melezaj. Shumir që e kujtum. Sepse edhim sa transishme janë këto dete dhe për juve, kontributi i juaj që e keni dhe në atë periullë kohore, kërë është dashur ta sakrifikoni familja, ta leni karjerën në gjyës, ndërshëta shumë kushe dhe studimet në gjyës, në vetëm e vetëm të kontriboj për shtetin e tyre. Si kanë qenë rëthonat kushtet? Ju thatë që edhe i keni vaksinu në atë kohë. Keni pasë kushtet të mira, të përshtatshme? Në krasi me brigada tjera të UÇK-s, në kena pasë qasje në Shqipëri, në kena pasë, ajo ka qenë fatëmërsisht, ka qenë fati jonë, ajo. Edhe në këtë mënyrë kena mujtë me organizu në krasi
me brigada tjera të UÇK-s që se kanë pasur punësi. Mirë po, kushtet kanë qenë, më thonë, modeste, ne s'kena mujtë me ndërhyjë, për shkak se kena pas ndonjë spital fushor atje. Po, që kena mujtë me ndimin e parë, sa kena mujtë me dhonë në atë kohë. E mandej operacionet jenë bërë kryesisht në spitalin e Bajram Curit, u këtë rast dhe ishte edhe me, i falënderu gjithë mjekët e spitalit të Bajram Curit, mjekët të Shqipërisë, të cilët na kanë pritë mirë, na kanë ndihmu shumë. Edhe mandej aty, kur s'kena mujtë me dhe ndihmë, atëre jenë ndërgu me helikopter në Tiranë. Ati ka pri Haxhia, doktor Haxhia. Do thot kjo ka qenë paka shumë dhe procedura se si keni punuar ju, po kush kanë qenë më shumë pacient, ka pa sigurisht ushtar, po kishtë të plagosur civil që kërkoni ndima, po ka qenë dështaj pa mundur ata të jenë atë pjesë? Kjo ka qenë luft frontale, në krasi me luftat që kanë qenë guerile më rana në Kosovë, kjo ka qenë luft frontale, tipi, atë e kështë klasike që me thonë. Distanca kanë qenë 100 metra, dhe më thonë që është ofër, ka qenë distanca të lufta, edhe ka qenë që është në rëndësi me cek, që gjithdo dit ka pas luft. Gjithdo dit, amë. Dhe nderi në fitore. Po flasin prej prillit? Prej prillit. Prej prillit dhe në qërshor? Dhe në qërshor. Gjithdo dit ka pas luft, në krasi me tjera, për shemë që kam pas luft, guerili e në tërhjeke, dhe ne ka pas gjithdo dit luft, kështu që ka qenë periud shumë intenzive dhe shumë e vështirë, në kushte jo fort mira, atmosferike. Mirë po, këto kushte tjera, po thomë, kanë qenë të mira. Paramendo që gjdo ushtarë kam organishujt në të nxetë në front, në kena posa dhe kuzhinën, të cilë është dhe heqë. Po, fatë mërësisht edhe ne e në dhe heqë, ka komandantin kena posa këtë oficira të shkullum në ishë Gustavi, kënë i spirë komandantë të Rustem Berishës, gjithë tjerë, tash mështë të përmendë, i Husenin, gjithë atjerë që të kanë qenë të shkollum dhe të përgaditëm. Përgaditëm shkollore dhe gjithë mund i luftat që më bëmë njërë profesionale, dhe më thënë edhe pitet që në zhvillujmë njërë profesionale me harta, ushtarake, me ndë kina pasëm ledhjet e në gjithë dit kina pasëm ledhjet, dhe më thënë kanë qenë edhe mjeku, kanë qenë edhe oficira tjerë, dhe cilët kanë raportua. Edhe kjo betej mund të themi që ka qenë edhe betej internacionale, sikur lufta në Spanjë që ka qenë atë kohë antifashiste, edhe këtë nga kena pas një luft kundër fashizmit sërbë, ku kena pas shumë luftarë të huaj. Edhe së kanë qenë? Ka qenë edhe Michaeli, që ndut me përmes të emperistin i njoftën, brigadës tonë, për ka pas edhe tjerë, mështë të... Anashkale ka pasë shumë tjerë të hujë, ka më kina dhe dëshmur të hujë. Në fakt. Anë ka qenë një luftë, një betejë që ka qenë internacionale kundër fashizmit sërbë. Po pëse në Kosharë, si arritët ju të bëni pjesë? Po ka qenë ma letë me hy, faktikisht, edhe ka qenë rekrutimi ma i mirë, një profesionalë. Në këmë gjithëmonë për mes institucionëve me shku, dhe kjo ka qenë arsyja pëse në Kosharë. Qëllimi në gjithmonë ka qenë mihim rëndat të cilët edhe realizuëm ma fund. Ka pas shumë të plagosur, ka pas shumë ushtarë? Po, po. Ne kena edhe shërimit gjitha, dhe me thonë. Një shumë kronologjike dhe të mirë i ka mojtë. Doktor Demelezi, i seni, i cili ka shenu të gjithë plagosunit, janë arhivat të Kosharës, më ndej... Kishte shumë plagosur? Po të në qëpëse e merë, po ka pas, po kemë pas rase për qamë që i kina punu dherë në ura 3 natës, 4 natës, 5 natës. Mandej i kina pas edhe, fatkisisht ka herë në Bajramcur, kina pas edhe civil, se atjes ka pas shumë njekë, kështu që i kina pas edhe civil të cilët zhdifë ko pas ko edhe atë në tje, pëndim. Sa e keni riziku dhe ju jetën, sa ka qenë rizike dhe për juve dhe për stafin në mësot? A din që është në ditë e para, kena pas një farë frike, ne bëshë për të reguajnë për trimi, së ka të reguajnë për frike, dhe të reguajnë dhe për frike, kena pas edhe frike, po të një dikur o adaptajshë, dhe adaptajshë, që atë bike granate, për shemë dhe ofer, dhe kaleshe masën e, dhe më kujtojt një rast një shku me pasi si ka ku i këna marë kasarën apo karaullën e sërbëve atje, dhe nga shku në vizit atje të doktor Shpendi, dhe atje rrugës në diktun
sërbët të fillu me na granatu, vazhdimisht. Edhe unë isha me doktor Afrimin, edhe a i kishte përvoj ma shumë cone, natyresht. Edhe më tha doktor, tha, kur të shek granatë, tha, kur të një zhurë me në granatës, tha, dje, tha, që të ka kalu. Për mi, adin edhe më së frigave, po që se se një në rrugë, dje që kom dara që të ofër. Shtë që i kina pas, po momente... Humoristike. Po, humoristike, humoristike. Vazhdimisht, adin, kështu që, po, për me hek stresin, adin, stresin që i kina pas, mirë, po, ato momente së harohen kurë edhe... Si kujtani sot, si do mos në këtë ditë? Po me krenari, me krenari edhe... Vetëmi po më duket projekt që është realizu prej shqiptarëve, që shdohet është prej tjo që kësë. Që krenohen, do të krenohen me vazhdimisht. Jo veç të mund, po gjitha generatat. Shqiptarët e kanë organizu që shdohet, dhe më thonë edhe jemi krenarë. Po më duket, kur bëtë fjallë për rëgjëkan, gjithë bëmi bashkë, pa marë për asysh. Ashtu, ashtu, e patë edhe protesta, po marshi që është organizua, mirë. Marshi nga e pëshpresë që dim të bëmi bashkë momente, kur popullë e ka nevoj të jetë bashkë, në veçanti për t'im bështetur dhe i shkrerët e UQK-s. Po dojnë pak edhe të krostët, cilat kanë qenë nështatu rostët matë pështira, matë komplikume? Shiko, unë shpesh e kom përmendë rostin e Hoxhi Yunusit. Mësi është edhe kjo mujë Ramazani, kësha pas qef edhe atame, se këna pas një grupë të që ka qenë më tepër kështu fetarë që kanë qenë në kuadrë të, se këna pas grupet ndryshme që kanë luftu, e mes tjera ka qenë Hoxhi Yunusi, nga vitja i cili Simit Sokoli, atë hershëm, futën në bunkerin e sërbe me granata, në brenda, i hedha të granata dhe deli ashtë dhe plakusët. Pra me ndo, dhe me thonë, si kur mi dalë topit për para, si ka dalë Mitë Sokoli, ki ka në atë mënyrë plagosit edhe vdes në durë të mija, kur vjenë mandej prej ati, e ka qenë momenti më prekës për gjithë momenteve, se duke vdekë më pyjë doktor, a do të fitoj, a do të arim lirin, adin, ka qenë i ri, 21 vjetë kujtojmë, ka qenë në të kohë, fatëmërsisht ka fëmije dhe ata mëndej e kanë trashigu edhe kanë përjetu lirin të cilë në ajna sullë. E ka dashtë. Mirë që e kemi lirin. Po. Sepse ka pas shumë njësë që ka nuk bjetë. Në ka këtu dignitetin edhe në ka pru lirin. Definitivisht. Definitivisht. Agim Ramadanin, se kujtoni ju, se mbani në mendë? Agim Ramadanin është krenaria e gjithë Kosovës, për veçanërisht e betejës të Kosharës. A e ka qenë shpirti i Kosharës, i cili i ka mbajt gjitha ta ushtarë dhe në ka përru. A e ka qenë kreatori i thyrjes këti kufirit, shqiptarë-shqiptarë, i cili, dhe më thënë, ka qenë edhe simbolik, se nuk është veç thyrja si thyrje që është bërë, për është është shkatrua, jo, ndarja që ka qenë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Agim Ramadani është, përveç që ka qenë ushtarë, përveç që ka qenë komandant, e ka qenë edhe, ka pas edhe shpirë të artisti, ka qenë artist, ka qenë edhe piktor, që ka qenë njëri kompletum. Ata njëzë lindin një herë një qënë vjetë, si rrugua, përshamu, si njëzë, në atë kaliber ka qenë ajë, shumë energjikë, shumë ka ditë gjithmonë me jetë për para, shumë pozitiv, shumë optimist, jarëzakonisht, i me energji jarëzakonisht, u që ditë që ka ere, kërë pa ishatë në nxëzë, e mbrami, vazhdimisht në Livizi, vazhdimisht. Me fjallë tjera, që thash, është njëri që shpirti i kosharës. Definitivisht. Si këne përjetu i urënjën e Agim Ramadanit? Vështirë. Shumë vështirë, mirë po një të kohë në ka dhënë edhe impuls që me vazhdu. Po ka qenë një heshtje i kështu shpirtërore, gjithështarëve edhe që kemi qenë atje. Rande këna përjetu, mirë po në ndërkohë sikur në ajartë prapë,
nu shpërndaj shpirti e agimit në krejt ushtart ton edhe vazhdu më luftën pa astim më dyshja deri në fund. Pa u këthy mbrapa. Pa u këthy mbrapa. Pa u këthy mbrapa. Shumë e dhëmshme rënja e tia. Shumë. Po, fatmirësisht e kaloni familjet të shkëlqyshme, i grua, se shukri e Ramadani, cila është e atashme. Sigur që ka qenë nga gjimi, ajo është po pia gjimit. Ata e kanë bashku njën i tjetërin, e kanë përmbush njën i tjetërin, unë pas në ajësime pasë edhe në studio me intervistu. E atashme është edhe shumë e mirë. E pasaj dhe fëmijët, në vërtet, kalën mrapa një familje të mrekullushme, ashtu si kurse kanë lënë mrapa edhe shumë ushtarë të tjerë, pjesëtarë të UQK-s që nuk jetojnë më, por kanë mrapa fëmijët e tyre, familjet e tyre që po e gëzojnë lirin. E njësoj, edhe Agim Ramadani ishte këthyër nga Zvitra, në punët e plane, pashkoj UQK-s, ishte gjithuar me pjane për sotë. E kalonat rehatin, që gjithë kush e ka ndru për shanë me nëhetën Zvicerajk. Kalonat rehatin e familje në gjitha dhe është këthy, si kur në gjithë tjertë. Ju kam bukët pyqje shumë shpesh edhe juve, doktor, me qenës edhe juve, kini këthy familje në Suedi dhe i në këthy në luftë. Ashtë, po ka qenë ideali, qëllimi i krejtë, qëllimi shumë, që e kam bujt edhe familje në gjitha tjertë. Ndërkohë sa largoshë njerës prej Kosovës, disa këthesh në vendlindje. Po. Se vëretoj familja? Drejtë me thonë, fillim nuk ka qenë edhe lehtë. Unë kërë, sonë nuk i tregova gruës që do të shkaj, në thashë do të këthejem nëse isha në përfëndim socializimit në Tiranë, edhe thashë, mandej, kur të marrë diploma, këthera në Suedi. Edhe, dikur në telefon i lemroa, ashtë unë jam të... është bërë në gati, në mësu mërzit, edhe më ndihë me siguria. Dytë e dytë e para e ka marë pak si vështi, po ajo më ka njofë në mu edhe dinë që farë shpirti ka për edhe e ka akceptu. Ska pasë qëtër tjetër, po fëmijët kanë qenë të vegjëll? Fëmijët kanë qenë të vegjëll, po. Fëmijët kanë qenë djelëza, kujtë e ka pasë 6-7 vjetë, Dionisi që ashtu, sa ka fillu shkollë. Sa për me kuptu pak, po ju ndërshta edhe atë shumë. Po bashkime ju i si... Po, ma se ndeju këtheva one, unë faktikisht u këtheva në spitalin e në QKU-ka, komponua të një 2 muj me thonë, 2 muj, ma ndeju e pashi kurset nuk ishen të mira për profesionin që unë e desha me vazhdu, atër u këtheva në Suedi, edhe atë që vazhdova, ma se ndeju, e përfundova specializimin, vazhdova me subspecializim, të në shumë neurokirurgi boshtit kryzori, palsit kryzori. Ma ndej dykur prap, kjo Kosova, dash një jahë. Prap u këtheva. U këtheva prap në Kosovë. Prap në një kohë kur doktorët ikën nga Kosova, ju e gjetët. Kujtaj në atë kohë ka qenë rrugat 200 eurë doktorave, katastrofale. Edhe u këthyma, tërë unë përnesha tërë 3 javë në Kosovë, një javë në Suedi, për me mbajt familje dhe për me mbajt. Kontaktin. Këtu kontaktet. Edhe e formu më qendrë në spinali. I kom shkollu 2 djemë shumë të mirë, tashtje doktor Gjavit Gashe, në Gjmendin Duricit, se cilë të vazhdojnë tashtje punën. Atje kom përnu 3 vjetë në QKU-ka, në këtë projekt. Fatkesisht nuk u realizu krejt projekti, si kur që nuk u realizu shumë projekte tjera pas luftës. Më ndihë nuk theva në Suedi, tash prap erdha, po tash definitivisht jam vetëm Kosovë, prej një shtatorit jam vetëm Kosovë. Nuk lë vizma. Jo, nuk lë vizma. Mirë, shpresojmë që do të kemi, sepse i duon Kosovës, doktor të tilë, sa më shumë të nivellit uaj. Ashtë kjo Kosova që po jetojmë në ajo, që e dënim dikur dhe që dikur jo luftonit u bërë pjesë e UQK-s dhe shumë e shumë qytetarët Kosovës luftonin. Ashtë kjo Kosova që ne e kërkonim? Shiko, jena, tash nuk mundëm krejt me anashkallu, se ka edhe arritje në gjatë kësaj periude këtu. Jën bë disa punë të cilat, shamë pavarësia Kosovë është realizu mas luftës. Jën përnu shumë shamë në infrastrukturë të rrugëve këtu sanë. Mirë po, patë kërësisht shumë pak është investu në shëndetësi.
shëndësia është anashkalu për çdo qeverie, edhe tash po anashkaluat. Do më thonë, kjo ka qenë edhe arsimi, këto dyja bazat. Bazat e shtyllat e po më stëmë edhe gjysore, s'ka po nësë funksionu që shdohet. Në tri shtyllat e një që e mbaj një shtetë, nuk kam funksionu që shdohet. Doktorat jenë kam faja dhe vetë, në që është kjo shëndësi, se kam pas një organizim si duhet, nuk kam reagu që duhet. Gjithmonë është dhejtë që ku këja me njerës që nuk kam pas erë në menagjim, asë nuk është menagju që shdohet. Ma të nej pasojet, i ka pësua, fatkesisht, pacienti. Pacienti, cilet, ne gjithë mundohemi, si që mundu për ushtarin, tash mundohemi për pacientin. Po, kjo është që është, tash në duhet, nuk duhet, me qenë pesimist, duhet prap më këthy, prap me e luftu edhe me mbajtë Kosovën, jo, pe këthena Serbina në herë, qëse nuk dina me mbajtë, kështë të. Me besu për matë mirën. Aktualisht jeni aktiv dhe punoni, apo jo? Po, fatkesisht që jam vetëm sektorin privat, edhe pse Spitalit Mitrovicës i kom ofru shërbimin, i kom thonë që krijo një kushtet, do të kthejem në Spitalit Mitrovicës, në basi që jam vetë nga Mitrovica, nuk kom marrë kufar përgjegje, as nga drejturia, as nga ministria, as nga ministri tashtëm, pres, ndoshta, do të na thirë edhe neve, do të japë ndim që shkëm dhëmë në përpara. Shpresojmë që do ndodhë kjo dhe falim derit shumë që kene qenë në studion. Falim derit që për nga përkujtoni kitë beti, se dikur nuk nga kam përkujtuar, fillon tash ma onë. Nuk do t'ja arrojmë asë njerë në të të rëndësishme, sepse falë këtyre betejave në jemi sot, jemi lirë në këtë studio televizive, flasim dhe i drejtojmë i shtetuarve të Kosovës në gjuën tonë. Falënderit. Do të takomi besoj për diskutu ndërshta edhe për problemet të tjera shëndetësore që janë në interes të shqipuse. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Është kua tani për një shkë.